Vjedhjet e vërteta bankore mund të jenë shumë interesante, sidomos kur përfshihen profesionistët më të mëdhenj dhe më të këqij. Një grabetës bankor mirë i organizuar duhet të ketë gjithashtu një plan shumë mirë të përgatitur. Që të sillim sa më shumë gjëra interesante, bëni sa më shumë like, subscribe dhe pastaj në ikonën e zilës. Lundër në Hatton Garden Heist, viti 2015. Shuma e grabitur 31.3 milion dollar. Një bond kriminale të cilët të quajtën gjyshërit për shkak të moshës së tyre. Përgatitën planin më të mirë për të hynë ndër tesën e depozitës së sigurisë gjatë javës së Pashkave, duke hopën një tunel që i qënte deri tek depozita e arit. Asnjë nga rojat nuk dëgjuan zhurma. Hajdutët arritën të kapnin arin dhe bijuteri në vlerë 31.3 milion dollar. Ishte vjedhja më e madhe në Angli në 10 vitet e fundit. Grabetësit gjyshër janë kapur dhe gjykimi i tyre ende nuk ka përfunduar. Viti 2005 në Brazil. Shuma e vjedhur 69.8 milion dollar. Në Fortaleza të Brazilit, një grup kishte hapur një dyqan pran bankës qendrore. Ata kishin filluar gërmimin e një tuneli, një skenë që shihet shumë rrallë në një qytet brazilian, që i qënte drejt te dhoma ku mbaheshin parat. Një ditë, ky grup kriminal papritmas zhduket dhe banka fillon hetimin për të gjetur 69.8 milion dollar. Këta njerëz nuk u gjetën kur dhe nuk u zbulua asnjëherë se kush ishte prapa këtij krimi. Banka e Bangladeshit, shuma e marrë 101 milion dollar. Edhe krimi kibernetik mund të sjellë dëme financiare të mëdha për një bankë. Në shkurt të vitit 2016, hakerët kishin arritur të kapnin sistemin e bankës së Bangladeshit. Se hakerizmi mund të bëjnë këto gjëra, kjo është shumë ngjarje e vërtetë. Swift janë një rrjet që mirret me transformimin e miliarda para në mënyrë të sigurt çdo ditë. Hakerët përdorën 4 kode të Swift për të bërë që banka të dërgonte miliona në llogari bankore anonime nazi. Ata bllokuan 32 kërkesa, mirë po pranuan 4 të tjera dhe vetëm kjo ishte e mjaftueshme për të dërguar 101 milion dollar. Banka Dar es Salaam në Bagdad, viti 2007. Shuma e grabitur 282 milion dollar. Në Bagdad në vitin 2007 ishin problemet që kishte lënë lufta. Këtë kaos e shfrytzuan dy rrojet të bankës, duke shkuar në kasafurtën e bankës dhe duke mbushur thosët me plot 282 milion dollar. Ata nuk kishin asnjë dokument dhe asnjë autorizim. Askush nuk mund qëtë i padeste, parat nuk janë gjetur kur. Kjo ngjarje e vërtet është shumë e çuditshme, sepse kjo mund të i lidh këta dy rroje me terroristët. 2003, Banka Qendrore e Irakut, shuma e vjedhur 1 miliard dollar. Grabitin më të madhën e histori e ka kryer djali i Saddam Husseinit, Uday, i cili thjesht shkoi në Bankën Qendrore të Irakut dhe kërkoi që t'i dorëzonin parat. Ai ngarkoi 1 miliard dollar në dy kamion të mëdhenj. Mirpo, jeta e tij nuk ishte e gjatë, sepse u vra në vitin 2003.